Mirë se vini në një video të rej në kanalin tim. Atëre, në video në sotme, do të kemi haul me dy gjera. Më duva të bëj vetëm këtë video me këtë shpaketin dhe ndërtimin, sëse të filmoja gjithë ditës dhe të shtia këtë pjesë, më ndoj se do dilte video shumë e gjatë dhe në duaj që tjetë e gjatë dhe e lotëshme. Ka marrë dy gjera. Kjo është për shtëpin dhe kjo është për dearën. Si fillim do hap pakon e dearës, e cila është maxi kozi. Kartonat më duhet t'i ruaj, sepse kote fundit kam zirë gjera për të shqitur tek Vinted, parështë se kjo është një matë për pavetuar dhe të shka, por më duhet t'i ruaj. Atere, është kozi. Dueshi, për faktin sepse darata një është 6 muaj dhe nuk qëndrën me tek sot gjolima. E kam marrë nga marka Lionello. Nga 9-18 kg, thot. Grupi parë. Dhe grupi dytë është nga grupi 2 dhe i 3 është nga 15 dhe i në 36, dhe me thënë kjo është dhe i në 36 kg, dhe i në moshën 11 vjeç. Këte e kam në të rahashme, shumë të rahashme, kam shpenduar për faktin sepse nuk është pak, është nga 6 muaj dhe i në muajnë e dhe me thëmë të i në moshën 11 vjetë, do i qëndrojnë gjithë do t'i, gjithmon kur do dalim, kur do ullëtojmë dhe kur do të bëjmë vizita, apo ullëtimet të ndryshme, vërësit se nuk ullëtojmë shumë. Por gjithës e si, e, duhet të zda. Qëtërinë sa më mirë e tjerë. Atërë, bëse se kjo është për tani. Kjo, si që është tani, pa i hequr pjesët. Ndërko, në këtë mënyrë, okej. Kjo pjesa është që i hiqet dhe bëhet për pak më shumë, besoj për një vjeç, pastaj hiqet fare. Kjo pjesa e sfungjer, do nuk po e heq, sepse nuk dua që mbrapa të haroj ta vendos, sepse kohët e fundit haroj shumë. Hiqet kjo dhe bëhet për moshë më të madhe, ndërsa kjo e kam parë tek ajo ku e kam bler, që lirohet mbrapa. Këtu dhe ngrihet. Okej, do ta shikojmë shaku në libër çfarë ka. Atëherë ka treguar këtu ka një topuqe e lëviz para dhe një shikoni ku është më i rritur. Më e rritur. Mami, këto janë që lidhet të pjesë në makines gjithashtu, këtu, është pjesa ku, të pjesa këtu, ups, ka këtu dyja, me ndojun që, e lëviz para, jo, a, nivellet po, ja, tek e bardha këtu. Që tjetë sa më rahat. Do në maj që të ta shikonu një të ekilibri, po është me nivele 1, 2, 3, 4 që hapet. Ka mënyra në ndryshme, do me thamë.
dhe duhet me e montu tek makina. Oh, ta shikoj, ka dhe ta vendos këtu për momenti që mos më lodhi duke mbajtur. Është dhe libër, ndërkohë, ka dhe këtë, të dyja, që nuk e di për çfarë janë, ok, telefoni është pak shtremët. Gjithashtu, do flas për një moment tjetër, është Brezi, i cili të ndjetin barkun, që nga ngelur në bas lindjes. Vazhdoj me këtë që lanë për gjysë. Kjo është emri Baby Cart. Nuk e di ku mund vendosë këtu. Dhe është libri se si lidhet. Do par me vëmendje që ta lidhim në mënyrën e duhur. Se pastaj kemi probleme dhe do lexuar normal me vëmendje. Atëherë do ta tregoj ku ta vendosim tek makina dhe a do të pëlqej ideja apo jo. Ndërkohë, këtë për momentin këtu dhe do marr për kartonin ta heq, sepse më pengon. Këtë, të shëllën, por s'ka gjë. Atëre, të kështë të bjarë e tualetin, banjon, ndryshe, e kam të vogël. Dhe koshin e rrobave unë e vendos të pjesa e dushit aty ku lahemi, sepse për balë kabinës, nuk e di si ta them ku lajm syt, lavamanit ku lajm syt, ka vendosur një tip roleje të bardhë që zakonisht unë kam jo zakonisht e kam përdorur për darën, për të mbajtur gjërat tek dhoma. Okej, ta ish pikën sepse në video nuk lejohet. Dhe kam kërkuar dhe kam gjetur një mobilje të vogël që mbrënda mban rrobat dhe lan mund të mbaj gjërat e mia që të eliminoj këto dyja dhe në banjo të krijoj hapësirë. Ndërkohë ta hap dhe ta montojmë bashk. E kam dhe këta dhe këtë të karrocës i kam lënë tek oto. Atëherë, le ta montojmë, ta kaloj planin e kamës në një vend tjetër dhe ta rrugullojmë bashkë. Let's go! Mami! Atëherë këtu lart do vendos këto gjëra që janë këtu. Kjo është e darës. Tom. Këto janë gjërat e mia, kam shumë, e di. Do t'i vendos këtu lart, do bëj diçka shumë të bukur, ndërsa këtu është koshi i rrobave. Është më pëlqen shumë. Atëherë, është lavatriçja, nuk ka shumë vend që ti të lëvizësh apo të bësh diçka. Kjo është do t'i ndryshohet tualetit, do t'i vendoset e re sepse
është pak e prishur, në sistem më këtë mbrënda, sepse është katastrofë, thjesht e kam mbyll, mbyll, mbyll. Oke, kjo është gjendja. Dhe këtë të rrobave, unë e vendosja këtu. Kjo është vendi ku la e dera. Në me thëmë, govata, nuk e di si i thonë shumica, po unë e them popullorëshe. Dhe gjatë ditës, unë mbuloja dhe fusja këtë të rrobave. Kjo ka qenë tek vendi këtu dhe momenti që bëje diçka, do laja atlete, këmbët vetë, duhet ta kaloje. Më falni, duhet ta kaloje. Mbasi merove duhet të shoje prapandej. Kështu që ka pasur shumë rrëmuj. Unë tani po vazhdoj me punët e tjera, sa e madhe në qakam ke kjo pasqyra ndonjëherë. Dhe pastaj do ta sistemojmë bashk shumë vonë, kur darat të jetë në qonë. Dhe kur unë të jem pak e lirë dhe së mbaruar i gjërat, sepse normal kam pasur dhe punë të tjera. Përshëndetje nga unë, nga Loe Vera ime, dhe më duhet t'i se kam lënë editimin për gjysë. Atëherë, unë nuk e di se si do dukem tu, shpresoj, okej, okay, jam mirë, që këtë rëmuaj se di që është bërë super rëmuaj, së është nevoja ta thoni, ndërkoj që për momentin, po them për momentin, ta u pak, atëherë për momentin do të lë këtë, dhe anë është normal që do vendos, nuk e di, anë, kam disa gjëra që ok, hova diçka. Kam disa gjëra të cilat unë nuk i kam hapur. Në fakt më duhet të shikoj sepse ka gjëra që një kohë gjatë që nuk mendoj se do i përdor, kam unë harxhuar për shembull është pasta e dhëmbëve, të cilët kam dhe dy pako të tjerë. Do të thënë kam dhe një pako pa hapur dhe tjetra është këtu. Do të thënë ku i kam blerë në Amazon, sepse kjo mund të ketë në farmaci, por nuk e kam marrë në Amazon. Ka pasur edhe dy të tjera rezervë. Gjithashtu kam këto fëshiret e vegjë që të bëjë maska fshi fytyrën. Mund të vendos këtu anash. Për momentin, se nuk e di a thash në fillim, se nuk po marrë mend çka po them. Për momentin do vendos këtë dhe këto ditë që do jem uljet, mendoj të marr nga ato që janë prej material led koshat, po them, një material ledske. Do t'i vendos tu dhe do vendos produkte që unë përdor, por kjo më pëlqen shumë për momentin, sepse është në praktike, përveçse se është shumë e gjatë. Atëherë, kam këtë maskë, peeling mask, po i vendos për momentin, ja, për le këtu. Atëherë, kjo, u largohen pak, është zhilaci, t'i largoj. Do blerë sot që do sistemoj. Në dark jam më e lirë që t'i sistemoj çdo gjë në shtëpi dhe ditën tjetër t'jem pak më e lirë. Këtu janë gjërat siç e thash që unë përdor gjatë ditës. Po e kthej kamerën kështu dhe do vazhdoj produktet që kam këtu, do t'i vendos lart që përdor më shpesh. Që është krimi natës nga Balea dhe Pak Sunrullat. Do t'a vendos këtu. Kremi ditor dhe ky nga Nivea, do t'a lëk këtu për kam. Sërum që cije, ka link sërum, vendosët këtu lartë. Kam moisturizer, nuk e disi, okej. Okay. Kam këtë nga Fenty Skin, është si tip kremi me SPF 30, jo është si tip kremi, është krem. Fenty Skin, kremin e duarve që më duhet ta çoj tek dhoma, sepse mbaj tek dhoma i me një. Ky që ish make-upin era më të vogël dhe më ka ngel, se siç e thash përdor dhe gjëra të tjera. Ndërkohë tjetër kam okay. Ndërkohë tjetër kam këtë kremin ditor që e kam marr kur kam lindur në spital për ta përdorur ato ditë. Kam këto SPF nga rituali që kanë qenë
kur ty blen diçka, ti japin, ndërkohë do vendos kremin e dielli që po përdor për momentin. Kremi i syve nga Balea është shumë i mirë, është në këtë form. E sugjeroj shumë. E di që nuk e kam pastruar fytyrën, por të qetëson. Ndërkohë, kremi i duarve nga Diori që do ta leveç për ta mbajtur në çantë. Vitaminën C. Okay, dhe lip mask nga Asan. Ndërkohë që jam duke folur. Se ja. Më pëlqen se ka aromën e çokoladës me vanilje. Dhe kjo, pak të duhet ta lej nga masku, po gjithsesi po nuk e di nëse kam ndonjë gjë që ta vendos lart. Krem. Okej, lart do vendos dhe lart do vendos Balea, parfumin, tonerin nga Balea dhe hilarojnë. Okay. Erdha. Okay, kam katin e dytë dhe katin e tretë që besoj se këtu kam dhe një serum tjetër të syve që ka shumë pak nga L'Oreal-i dhe këtë do ta vendos këtu, ndërkohë që këtu mua nuk më nxë, ndërkohë këtu do vendos shkumën e fytyrës, kremin, këtë për flokët që më nxë. Do vendos këtë të gisot këtu. Do vendos body lotion. Nuk e di nëse po e them saktë, por e rëndësishme është ideja. Ndërkohë ke pjesa katë dytë i flokëve do vendos përsëri wax stick, krem peeling këtu poshtë. Vendos 2-3 maska poshtë që të jetë bukur. Mirë. Ndërkohë që pse jo vendos dhe këtë, ta bëj një herë në javë, ta vendos tek pjesa e fytyrës. Okej. Fjongu dhe kërkari, mendoj t'i lej këtu. Dhe kjo pjesa nuk e di sa shikohet. Okej. Rrita dritë në telefonit, nuk e di se sa shikoheshi, por mendoj kërherin ta lej këtu në cep. Tjetrin këtu dhe një fjongo. Në rast e emergjence, gjithashtu tjetrën. Ndërkohë që këtë do ta vendos këtu poshtë. Dhe këto. Okay. Këto për mëni do t'i le. Do milk. Këtu do marrë do nisër, do shkoj të gjej diçka që është drejt, ta vendos tu anash. Dhe body milk. Aroma. Antidiersa. Do përdor dhe këte, sepse nuk duat me skadojnë. Do dhe do t'a le këtu poshtë. Okay. Nice. Kundradirësën e gërësit. Kremi tjetër të qërët të gdhoma, se që thash. Dhe rova vaj tjetër, është super vaj, dhe kënë nga Balea.
Ky këtu. Ky është që mund ta marrësh me vete. Këto bën momentin tim. Atëherë. Është kremi strijës që do ta vendos anash fare. Këto se do përdore. Dhe këtu më ndoj që vendos dhe poshtë, nuk është se më prishin ndo një punë e me realitetin. Kjo që është për maskat, për maskat. Po, peshja të vegje që lage në ove, më të vendos të punë, fajtë për të sa ku t'ikin Shqipëri. Ok, perfekt. Ka dalë shumë bukën, për qenë. A, është dhe kjo shampo e fatë dhe këto këtu. Sërse për do shpesh. Ok, më duhet diçka këtu. Në vendos. Ok, atërë, paka shumë. Ok, e di se po e hiqtë së maskë bë njërë në javë dhe nuk pëse të më zemë vendin kohë. Shumë shumë, e si së më prapë. Atërë, kjo është pjesa që unë rregullova. E kam drejtuar këtej sepse kjo rrotullohet. Është ajo që ju kam treguar që e kam marr tek temu dhe është shumë e mirë, ndërkohë që kjo tjetra është që mban rrobat. Këtu poshtë mendoj të vendos tharsin çdo gjë që përdoren më shpesh. Tharësja dhe ajo e flokëve që është. Ok, po e të regoj. Që përdor këtë dhe tharësjen e flokut. Do t'i vendos. Mendoj këtu, dhe sa të gjedi të shka të bukur që t'i vendos dhe më njëjnë shumë tuar. Ndërko që këtu, si që të regova, është për robat. Dhe me thënë, do me thënë kam kursyër hapsirë. Ato janë robat që do ndehen, kam punë. Kjo është rëmuja që thash, do me thënë që seleksionova produkte që do i përdor tani dhe produkte që do i përdor më vonë. Për ta mbyllur këtu, më duhet ju them mirë pafshin. Nuk duhet them natën e mirë, sepse video mund të shikohet në mëngjes drekë darkë, nuk e di. Po e mbyll këtu këtë video, po e them dhe një herë. Faleminderit shumë që më ndoqët, e vlerësoj pa fund në qovë se do më bënit një subscribe dhe në qovë se do më ponit në komentit se qëfar video dëshironi të shini. Faleminderit shumë, mos harroni të bëni like, subscribe dhe shihemi në një video tjetër së shpejti në kanalin tim. Më pafshin!